do të shikojmë nga këto vargje, nga këtë pasazh do të shikojmë se si të gjejmë gëzim edhe kur situatat nuk janë ashtu siç dëshirojmë ne, apo kur janë situata madje të vështira, siç ishte situata në apostullin e parë. Do filloj me një figurë, me një ilustrim. Ndoshta shumica prej jush që kanë parë këto pamje, jo shumë kohë më parë, në vitin 2015, gjithë bota u bë dëshmitare e një situatë të vështirë kur grupi terrorist ISIS ekzekutoi me prerje kokash 21 të krishterë egjiptian, optik quhen ata, krishterë. Dhe kjo histori ndodhi pranë detit Mezdhe, si kur shikon në sfond është deti aty, pranë detit Mezdhe në Libi. Dhe ata i ekzekutuan këtë krishterë sepse ata nuk pranuan të mohonin Krishtin si Zot dhe shpëtimtar. E vetme gjë që ata duhet bënin të shpëtonin ishte që të mohonin Krishtin dhe nuk do të ekzekutoheshin. Por ata nuk e bën gjë të tillë. Ka një pamje tjetër ku? Dhe kjo organizat terroriste jo vetëm që i ekzekutoi këtë krishterë, por edhe filmoi gjithçka dhe e postoi në internet, në televizion, bëri pra këto pamje bën xhirën e botës. Shumë prej nesh i kanë parë këto pamje. Dhe gjitha kjo ishte që ata të sillnin frikë dhe terror tek krishterët e tjerë, rrotull kësaj zone apo tek familjarët e tyre, por në fund fare, më thënë, kur ata shfaqin të gjithë të ekzekutimin, në ato që këshin regjistruar, shikojnë që këta të krishterë nuk e mohuan Krishtin, e paguan me jetën tyre pra, u ekzekutuan nga këtë gjë. Madje, fjalët e tyre të fundit ishin që duke imituar Zotin Jezus, disa për tyre lutën, fali o Zot, fali o Atë, ata nuk dinë çfarë bëjnë. Dhe gjatë gjithë kohës i thrisnin Jezusit për ndihmë. Dëshmia e këtyre të krishterëve në momentet më të vështira të jetës së tyre solli guxim dhe inkurajim në fakt tek njerëzit e tyre, në fshatin e tyre apo tek të krishterët e tjerë në zonë. Madje e veja e njërit për të ekzekutuarve më vonë tha që unë jam krenare për burrin tim Samuel sepse ai u martirizua për emrin e Jezu Krishtit, dhe nuk e mohoj besimin. A i nderoj Krishtin, a i nderoj familjen e ti, më nderoj mua, nderoj fëmijët e ti, bitët e ti. Ndërsa babai i një të prej ekzekutuarve tha, më parë ne vetëm e njihnim martirizimin nga filmat. Por tani thaj, martirizimi u prezentua, ose u riprezentua në mesin tonë. Dhe a i e forcoj besimin tonë, thot a i, sepse këta njerëz, këta martirë, jetuan në mesin tonë. Çfarë pra dëshmie e një besimit vërtet në mes të një sprove të madhe. Pak a shumë, edhe pasazhi ynë, sot, fletë për një situatë ngjashme në jetën e apostullit Pali. Do të shikojmë pra se si Pali, edhe për mes vështirësive, a i gjeti mundësi të gëzojë. Do të shikojmë se si a i ku e gjeti këtë pra burimin e gëzimit të tij. Let besoj keni hapur Biblën tani, le të lexojmë pasazhin ton, është në monitor, vargje në monitor, por mund të hapni edhe Biblën tuaj te ky pasazh dhe ja çfarë shkruhet aty në këto vargje. Tani vëllezër, dua ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për përhapjen e Ungjillit, ai sa gjithë pretoriumi dhe të tjerët mbar e din se un jam në vargonjë për Krishtin. Dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargojtë e mi, kanë marrë më shumë guxim në shpalljen e fjalës së Perëndisë, pa frikë. Disa me të vërtetë e predikojnë Krishtin edhe për smirë dhe për grindje, por disa të tjerë me vullnet të mirë. Këta e bëjnë nga dashuria, duke ditur se unë jam vënë për mbrojtjen e Ungjillit. Kurse ata e predikojnë Krishtin për ambicie egoiste me qëllime jo të pastra, duke menduar që të ushtojnë pikëllimin vargojve të mi. Çrëndë si ka, si do që të jetë, me shtirje o sinqerisht, Krishti shpallet dhe për këtë unë gëzohem dhe do të gëzohem. Çfarë dëshmie,
e mrekullueshme e apostullit Paul për në fund fare. Një pyetje që me të drejtë të gjithë, çdo njeri prej nesh, çdo besimtar mund ta bëj është si të ruash gëzimin në mes të sprovave, në mes të vështirësive që sjell jeta për ne. Ku mund të gjendet gëzimi i vërtet? Dhe si mund të jemi gjithmonë të gëzuar, edhe kur hasim pra situata tepër të vështira. Nga pasazhi pra do të shikojmë pikërisht që si të ruajmë gëzimin dhe si ta shpallim pra gëzimin në shpallin e Krishtit, si ta shpallim Krishtin të tjerëve me gëzim. Kjo është pra ideja kryesore që Pali ruan gëzimin në shërbes duke qëndruar i fokusuar tek ungjilli dhe lavdia e Krishtit, lavdia e Perëndisë. Nga vargjet 1-11 që kemi parë deri tani, ka predikuar Genci dhe Beni, kemi parë se Pali i falenderon filipianët. Pali pra shpreh dashurinë e tij për ta dhe lutet për filipianët. Pali gjen gëzimin e tij në Krishtin dhe kishën e tij. Nga vargjet 3-8 kemi parë këtë. Dhe gëzimin në rritjen shpirtërore, pamë javën e kaluar nga vlla Beni që ndau vargjet 9-11. Pra deri tani në 11 vargjet e para, Pali ka qenë duke u interesuar për filipianët, për gjendjen e tyre. Tani, nga vargu 12 dhe më tutje, ai fillon të tregojë për situatën e tij, për gjendjen e tij. Kemi pra një ndryshim të temës. Dhe Pali, në pjesën e parë të këtyre vargjeve, që do shikojmë sot, vargu 12 deri në 18, flet për situatën konkrete. Pastaj vargu 19 dhe më tutje flet për planet e tij në të ardhmen. Por shikojmë që Pali ka një këndqëndrim, ose një qëndrim, një vështrim pozitiv për situatën e ti. Me gjithse, ne shikojmë, në ato vajtë që lexuam, shikojmë që a i ndodhët në burg, i lidhur me zinxhir, me një roje romake aty, për sëri, a i është pozitiv. Kjo sepse ungjilli po vazhdon të përhapet, si shpove, të përparoj në Romë. Dhe Pali, përmend specifikisht në këto vajtë, dy mënyra se si ungjilli po përparon në këtë situatë. Njerëzit po e dëgjojnë ngjillin. Të gjithë, thotë, pretoriumi dhe të tjerë po dëgjojnë ngjillin. Dhe jo vetëm kaq, por disa vëllezër kanë marrë guxim dhe po shpallin Krishtin, thotë. Megjithëse grupi që shpall Krishtin do të shikojmë që janë dy grupe aty. Janë disa që shpallin për smir, për xhelozi, për ambicie egoiste, por është edhe një grup tjetër që shpall Krishtin me vullnet të mirë dhe Pali gëzohet për të që Krishti po shpallet. Nga pasazhi ynë, ne do të shikojmë kryesisht tre aspekte kryesore se si të jemi të gëzuar në çdo rrethan apo situatë në jetën tonë të krishterë. Aspekti i parë, qëndroj fokusuar ose i përqendruar, ashtu siç edhe apostulli Paul. Kjo perspektivë mrekullueshme e Paulit, që qëndroni fokusuar duke pasur Krishtin në qendër, shikohet tërësisht në këtë tekst. Dhe të regohet shumë qarë. Ai nuk po ankohet rreth situatës e tij. Nuk shikojmë në asnjë varg, në asnjë fjalë që ai të ankohet rreth situatës. Ai nuk po ankohet që nuk është në fushën e misionit. Siç kemi lexuar në historinë e parë në letrat e tjera, ai kishte plane që të shkonte deri në Spanjë, por ndodhet në burg. Nuk po ankohet, nuk po i thotë Zotit, pse o Zot jam në burg dhe nuk jam në Spanjë për të predikuar, por ka ngecur në këtë burg, por përsëri është në gjendje të gëzohet. Pali kujdeset për ungjillin, kujdeset që Krishti të shpallet edhe në atë situatë që ai ishte. Për shkak se ungjilli po përparon, Krishti po predikon, ai gëzohet. Ky është një nga ato pasazhet më të famshme në Testamentin e Ri që e gjejmë se si të ruash gëzimin kur situata është e vështirë. Dhe sidomos si të ruash gëzimin për ata që shërbejnë. Të gjithë krishterët në një mënyrë ose një tjetër duhet shërbejnë. Jo vetëm drejtuesit, por të gjithë krishterët, siç edhe Genci lut, janë ambasadorë të Krishtit. Jemi thirrur si ambasador për të shërbyer Krishtin. Dhe ne në këtë situatë gjejmë ato aspekte tjetër son se si të gëzohemi edhe kur gjërat nuk ecin ashtu siç ne i planifikojmë ose ashtu siç ne dëshirojmë. Por sidomos për drejtuesit është një pasazh tepër inkurajues. Se si vazhdosh të fokusohesh te Krishti, si të gëzohesh në mes të situatës së vështirë, për drejtuesit e kishave, për drejtuesit e shërbesave, presioni është shumë i madh nga
shumë faktor të ndryshëm dhe ka gjithmonë presion për të dhënë tërheqjen, por Pali nuk ishte njëri që u tërhoqë dhe ne do të ndjekim shembullin e tij. Dhe ai na tregon çelësin që për të ruajtur gëzimin në shërbesë është thjesht qëndro i fokusuar tek Jezusi, mbaj syt tek Jezusi. Apo shpallet Jezusi? Nëse ai po shpallet, atëherë gëzohu. Apo e njohë njerëzit emrin e Jezusit, po bëhet i njohur? Nëse po, gëzohu për këtë. Jeta mund të jetë e vështirë, mund të sjellë situata të vështira, siç edhe ndodhi në jetën atyre të krishterëve koptik, ata nuk vajtën në Libi për shpallur Krishtin, por vajtën për të kërkuar punë. Ishin njerëz të thjeshtë dhe hasën në një situatë të tillë, por ata që në gjendje ta ruanin besimin duke kërkuar ndihmë tek Zoti. Situatat tona mund të jenë papritura në jetën tonë, por ne gjithmonë duhet jemi të fokusuar, duhet të qëndrojmë të fokusuar tek Krishti, tek lavdia e Krishtit. Ne duhet të mbajmë sytë tan tek ai. Ashtu siç edhe Pali ishi fokusuar tek Krishti. Tek letra e Hebrejve, kapitulli 12, vargjet 1 deri në 2 thuhet: "Prandaj edhe ne, duke qenë të rrethuar nga një re kaq e madhe dëshmitarësh, duke hedhur te çdo barr dhe mëkatin që na çarkon vazhdimisht, duke na joshur, le të rendim me durim në ullën që është përpara nesh, duke i drejtuar, është kjo fjala, duke i fiksuar, duke i ngurur syt tek Jezusi, kreu dhe plotësojse i besimit, i cili për gëzimin që ishte përpara tij, duroi kryqin, duke e përçmuar fyrin dhe ullë në të djathën e fronit për ndisë. Në dhe zëtë motra, mos u shqetësoni për situatën, mos u shqetësoni se qëfar thonë të tjërët, apo qëfar bëjnë të tjërët. Ne, madhja asë, nuk duhet të konsumojmë vetën tonë, duke u përpjekur të krahasohemi me një kishë tjetër, apo me një shërbes tjetër. Krahasimi gjithmonë është armik i gëzimit, do të na bëjë të ullët gëzimit. Në mënyrë të panevojshme krahasimi me një shërbes tjetër na shpërqendron nga fokusimi aty ku ne duhet të fokusohemi. Na bën që të largojmë syt nga Krishti. Merrni shembull e parë. E para pra të qëndrojmë të fokusuar. E dyta që do të shikojmë është ashtu si dhe pari, vendose ungjillin të parën. Vargjet 12 deri në 14. Pasi Pali u lutë për Filipianët, pra, se që thamë, vargjë 1 dhe 11, a ju lutë për ta, u interesua për ta, tania i raporton për vetën e ti. Si kurse e dim, personi që soli letrën në Filipi është Epafroditi, këtë e ledzojmë në kapitullin 2, vargjë 25, dhe me siguri Epafroditi tashme do t'i kështë të reguar Filipianëve për situatën e Pali, do t'i kështë të thënë disa holësi. Por Pali nuk jep shumë holësi për jetën e ti, për situatën e ti, por Pali merr një përqasje tjetër. Ai e shikon situatën e tij nga perspektiva hyjnore, duke i kujtuar kishës në Filipi që misioni i Zotit po përmbushet, edhe pse ai ndodhet në burg. Dhe madje kjo kishte bërë që vëllezërit e tij të merrnin guxim në shpalljen e fjalës. Fjalët e Palit nxjerrin në pa se sa shumë ai e vlerësonte ungjillin, dhe në këtë mënyrë ai ruan dhe gëzimin. Për të parë këtë pikë, pra pikën e dytë vendose ungjillin të parin, do të shikojmë tre nën pika se si Pali e kishte bërë ungjillin të parin, si e kishte bërë prioritet në jetën e tij. E para është që Pali thotë që misioni i Zotit po përmbushet në vargun 12. Tani vëllezër thotë, dua ta dini se gjërat që më kanë ndodhur ndihmuan më shumë për përhapjen e ungjillit. Shpreha e parë, tani vëllezër, dua ta dini, është një mënyrë që Pali po i tërheq vëmendjen atyre për gjërat që do të pasojnë. Kërkon të tërheq vëmendjen. Gjërat që më kanë ndodhur. Gjërat që më kanë ndodhur mund të përfshin mënyrën se si ai u burgos, pra historia që lexojmë nga Veprat e Apostullëve në Jeruzalem, kur e arrestuan me padrejt, kur thuajse po e vrisnin, ushtarët romak ndërhyjnë, pastaj periudha që kaloi në gjyq apo 2 vjet në burgun e Cezares, gjëra të ndryshme pra kjo situatë, pastaj rreziku që ania e tij pothuajse u mbyt gjatë rrugës për në Rom, dhe gjithë të gjërë, ndoshta po i referohet këtyre gjërave, apo ndoshta po i referohet dhe situatës që është në Rom. Por ai nuk jep shumë hollësi se për cilat gjëra, ndoshta janë të dyja, por ai thotë që këto gjëra ndihmuan më shumë
në përhapjen e ungjillit, apo në përparimin e ungjillit, mund të themi, dhe fjala në greqisht që përdoret aty, fjala që është përkthyer për hapjen, është fjala prokopen, në greqisht në shqip kemi një fjalë prokopi, disa e përdorin një fjalë të tillë, besoj, shumica prej nesh e din çfarë do thotë prokopi, është të përparosh, të ecësh përpara. Dhe kjo fjalë përparosh, jo vetëm që do të thotë të ecësh përpara, por gjithashtu në vetvete përmban dhe atë iden që të kapërcesh vështirësitë, pengesat për të ecur përpara. Pali e shikon situatën e tij dhe vën re, pra që lajmi i mirë, ungjilli, për hapin ungjillit thonë. Po për hapin romakët kishin menduar ta bënin palin që e të heshtë. Por në të vërtetë Roma i dha atij një audiencë në burg. Pali shfrytëzoi situatën e tij. Jo vetëm rojet që e ruanin, ndoshta edhe oficerët romak, po dëgjojnë lajmin e mirë, por për shkak të prezencës së palit në qytetin e Romës, shumë të tjerë u ndikuan nga dëshmia e tij. Shikoj pra se si Zoti përdor situatën në jetën e palit për përparimin e ungjillit. Në vend që pari pra ishte në liri, vazhdonte me planin e tij për të vajtur në Spanjë, ai ka ngecur në burg, por kjo gjë nuk e pengoi palin që të vazhdonte të predikonte. Tu predikonte erojeve, tu predikonte njerëzve që i kishte rrotull. Perëndia është sovran dhe përdor çdo situatë, dhe pari e shikon situatën e tij nga kjo perspektivë. Kohë dhe fundit kam lexuar një histori për kthimin në besim të një personi, Peter O'Brien. Ai ka shkruar shumë komentar, është një teolog shumë i njohur, një studius i njohur si krishter. Kur ai ishte një djalosh i ri, as prindrit e tij dhe as vetë Peteri nuk ishte besimtar. Por mamaja e tij u ndikua nga një fëmijë, nga një komshie. Kjo grua, komshia ishte besimtare, ishte një grua thjesht që kishte një besim të sinqertë te Krishti. Por për fat të keq kjo grua po kalonte një situatë të vështirë, po kalonte një sëmundje të pashërueshme. Dhe vuante çdo ditë për kësaj sëmundje. Por ajo kurrë nuk ankohej nga kjo gjë. Sjellja e saj ndikoi tek mamaja e Peterit. Dhe mamaja u bë besimtare si rezultat i kësaj gruaje thjesht, dhe për shkak mamas dhe Peterit u bë besimtar Peter O'Brien. Dhe më vonë Peteri shkoi në seminar, mbaroi studimet në seminar, mori një PhD, siç e thon apo doktoraturë, u bë doktor në teologji, pastaj shkoi në Indi, vazhdoi të trajnoi pastor, drejtuesit e kishave atje, më vonë shkoi në Australi dhe shkroi shumë komentar që edhe ne sot e kësa ditë ne i përdojmë komentarët e ti. Tani supozoni, sikur dikush t'i thonë të kësa i gruës e thjesht, pra fqinjës mamas t'i thonë të. Këtu është qështja. Nëse ti do t'a përlëvdosh Krishtin në vuajtit e tua, atëherë, si rezultati kësaj, indianët do të kthejnë në besim, do të gjënë një gjithë, pastorët do të trajnohen për të mësuar Biblën dhe predikimet të shumëta dhe komentarë do të shkruan për të gjë. Si do të përgjigjesh? Jam i sigurt që kjo grua do të thonë, "Po, sigurisht, për këtë arsye un mund ta përlëvdoj Krishtin." Do të duroj. Por ajo nuk e dinte këtë gjë. Ajo thjesht përlëvdoi Krishtin në situatën e saj dhe u ndikua njerëz të tjerë për shkak të kësaj. Perëndia është sovran edhe në situatat tona. Çfarë lloj gjëje që mund të vinë në jetën tonë? Ne nuk e dimë se si Zoti do të përdorë situatën apo njerëzit që janë afër nesh. Ajo që ne dimë është që ne duhet të përlëvdojmë Perëndin edhe në mes të këtyre sprovave, në mes të këtyre situatave, dhe të lëmë Zotin sovran të përdorë situatën për lavdinë e tij. Mos i shikoni gjërat kur vijnë gjërat e vështira në jetën tonë, sikur është një katastrofë, sikur vjen fundi i shpresës sonë apo fundi i dëshmisë sonë. Jo, Perëndia përdor çdo situatë. Mos presim që ne të bijem në burg si pari, mos presim që bijem në duart e një grupi terrorist për të përlëvduar Zotin. Por situata aty ku jemi, situata jo, të shfrytëzojmë situatën, atë që Perëndia na ka dhënë në situatën tonë, për mos presim që të prekemi edhe nga smundjet pashërueshme ndoshta, si kanceri apo gjëra të tjera, por të jemi besnik dhe të qëndrojmë të përqendruar tek Perëndia dhe të vendosim ungjillin të parin, sepse Zoti është sovran dhe ai do të përdorë çdo situatë në jetën tonë për lavdinë e tij. Le të kemi besim pra tek Perëndia. Dhe le të vazhdojmë në ato vende ku Perëndia na ka vendosur në sovranitetin e ti, të ndikojmë tek njerëzit,
родно нешто. Njezit në familjet tona, njezit në punët tona, njezit në lagjin për jetojmë, apo kudo. Qa dhe lojgjë që Perëndia sjell në rrugën tonë? Le të shikojmë si mundësi. Praktikisht, në pikën e parë, misioni i Zotit po përmbushet. E dyta është që njerëzit po dëgjojnë ngjitjet e Palit. Vargu 13. Ai thotë shuaj sa gjithë pretoriumi dhe të tjerët mbar e dinë se unë jam në vargojnë për Krishtin. Pretoriumi, këtu është një fjalë, do shta latine, romake, por pretoriumi i referohet gardës romake, a e që garda pra trupat elitarë që mbronin Cezarin, mbretin, ose perandorin, nuk është një palat, apo nuk është një kamp i tillë, është janë gjithë ushtarët e gardës dhe të ishin trupat të zgjellë. Dhe si pas dokumentave historik, mendohet që pretoriumi përbëj nga rreth 9000 ushtarë. Paka shumë pari thotë gjithë pretoriumi, po thuise të gjithë të ushtarë dhe oficerë kishin dëgjuar që a ishte në vargonjë për Krishtin. Po dëgjonin emrin e Krishtit, nuk njihej Krishti në Romë, në atë kohë. Ishte i panjohur, dhe pari po e bëndë të njohur të këto roje, personale të perandorit. Dhe pari ishte i konsumuar me ungjillin, për shpallur Krishtin. Në këtë letër, fjala ungjill përdoret pothuajse 9 herë në letër. Janë dy fjalë sinonime që përdoren më shumë në këtë letër, ungjilli dhe gëzimi. Pali është i gëzuar në shpallën e Krishtit, është i gëzuar kur ungjilli predikohet. Dhe ai shfrytëzonte pra situatën e tij, tu fliste rojeve që ndanin të lidhur me zinxhir, tu fliste për Krishtin. Është një model, një shembull për të ndjekur nga të gjithë ne këtu. Askush mos mendoj që është i parëndësishëm, ndoshta ju mund të jeni një besimtar i sapo kthyer në besim, jeni shumë i rëndësishëm në planin e Perëndis. Perëndia është sovran. Mund të përdorë çdo njërin për nesh të ndikojë tek njerëzit të rrotull nesh. Prandaj, le të përpiqemi që edhe ne të mbajmë ungjillin të parë në qendër. Të gjejmë mënyra të ndërtojmë biseda ura lidhse për të folur me njerëzit rreth ungjillit, rreth lajmit mirë. Bota dëshpërimisht ka nevojë për një lajm të mirë, sidomos në situatën kur jetojmë. Ne kemi lajmin e mirë dhe duhet të jemi besnik për t'u dërguar njerëzve, njerëzit të dëgjojnë ungjillin, siç po thotë Pali në këtë varg. Vazhdojmë me nën pikën tjetër. Vëllezërit po e shpallin ungjillin. Kjo është shumë e rëndësishme, jo vetëm të jashtmit, ata që nuk ishin besimtarë, po dëgjojnë ungjillin, por ai thotë vëllezërit po e shpallin ungjillin. Në vargun 14 thotë shumë, dhe pjesa më e madhe e vëllezërve në Zotin, të inkurajuar nga vargojtë e mi, kanë marrë më shumë guxim në shpalljen e fjalës së Perëndis pa frikë. Është e dyta herë që Pali përdor fjalën vëllezër këtu, e para ishte në vargun 12 dhe këtu në vargun 14. Pra jo vetëm të jashtmit, siç e thamë, pretoriumi, rojet romake po dëgjoni, por edhe vëllezërit morën guxim nga situata e Palit. Dhe ai po ndihmonte pra, po jep, po inkurajonte vëllezërit që ndoshta kishin frikë të flisnin për Krishtin. Nuk ishte lehtë situata në Romë atko, flisje për Krishtin. Me sa dim, Neroni ishte Cezari, dhe a ishte një Cezar perandor shumë i ashpër, sidomos me të krishterët, dhe me siguri shumë nga ata kishin frikë të flisnin. Por duke parë shembullin e Palit, ata morën guxim ta flisnin pa frikë, të shpallnin fjalën e Perëndis pa frikë. Libri i Filipianëve duhet na bëjë ne të krishterëve që të lutemi dhe të bijem pas disa cilësive të krishterëve. Dhe njëra prej tyre është dhe guximi. Ndoshta shumë prej nesh u mungon guximi për shpallur Krishtin, edhe pse nuk jemi në një situatë si në Romë. Shumë shpesh, ndoshta dikujt mund të ketë qelluar, dikujt për nesh mund të shikojmë, mund të ketë qelluar një rast abuzimi, ose nëse ne shikojmë një rast abuzimi fizik, ndaj kur një, për shembull, marrim një të ri, një rast politik, një ri, mund të abuzojmë një të vjetër, ose me një fëmijë, të gjithë ne revoltohemi dhe shumica për nesh kanë të ndjenjë për të vajtur, për të ndihmuar. Dhe është shumë mirë për të ndihmuar, për shikojmë që
që një person abuzohet me padrejt. Po sa për nesh këtu do t'ishin të guximshëm që të shkonim dhe t'i flistim ungjillin një personin që nuk e njohim, do shta një moshuar, 75 vjeçar, që është në rrugë apo shurur në kafene, dhe të shkojmë dhe t'i flistim për ungjillin, duke ditu që një nuk është i krishterë. A do t'hyrim ne në një bisedë frymërore me këtë person? A mund duket se ka një konflikt më të thellë këtu? Pra të flasësh për ungjillin është një betejë frymërore. Nuk është e lehtë, është një luftë. Dhe ne kemi nevojë për guxim se si ta bëjmë këtë gjë. Ne kemi nevojë të lutemi që të kemi një inkurajim, që Perëndia vendos fjalët e dura për ne, na jap guximin e durë për ta shpallur Krishtin ashtu siç bëri Pali. Dhe u dha dhe inkurajoi vëllezërit e tjerë për të folur pa frikë. Duhet ta shikojmë çdo situatë. Le të lutemi ta shikojmë siç e shikon Perëndia nga perspektiva e Jonit. Perëndia na ka vendosur në atë situatë me një qëllim të caktuar. Ne do të jemi të guximshëm ta bëjmë këtë gjë. Dhe të mençur, kemi nevojë edhe për zgjuarsi, kemi nevojë për hirën e Perëndisë, për të flasur me njerëzve. Për shkak se Pali vuri ungjillin të parën përpara ambicieve të tij personale, përpara dëshirave të tij për rehati, për lehtësi, gjithë secili për nesh dëshiron të jetë rehat, kur flasim për ungjillin, dihet që ne hyjmë në një fushë betejë. Do të largohet rehatia, vjen sepse do të ketë kundër veprime nga personi apo do të ketë kundër veprime nga armiku, djalli që është rrobu, por ne nuk duhet na mungojë guximi. Duhet të hapim gojën dhe të lutemi Perëndisë na jap fjalët e duhura. Ta bëjmë duke parë pra nga perspektiva Perëndisë dhe të shfrytëzojmë situatën. Pam pra këto dy pika të para, qëndrojmë të fokusuar, siç edhe Pali, vendosim ungjillin të parin. Tani pika e tretë në këtë pasazh është që le ta duam lavdinë e Krishtit më shumë se lavdia jonë. Janë vargjet në vazhdim, vargjet 15 deri në 18. Në këto vargje, në vazhdim pra vargjet 15 deri në 18, Pali para shumë ndryshon pak temën, sepse flet për dy grupe të krishterësh, pra vëllezërit që përshpallin Krishtin, ishin të ndarë në dy grupe të ndryshme, ungjillorësh. Dhe një grup ishte nga vëllezërit që po e ndanin ungjillin, të dy grupet janë besimtarë. Kërë jemi të qartë të dy grupet ishin besimtarë, edhe ata që e ndanin ungjillin nga smira, nga xhelozia, nga grindja, edhe ata që e ndanin me vullnet mirë. Por, si ilustrim, unë kam parë tek një përkthim në anglisht të këtij pasazhi, është një përkthim që në anglisht quhet message. Autori që ka ato ose autorët që kanë përkthyer Biblën nga ky pasazh e kanë përkthyer të pasazh në këtë mënyrë. Sigur pasazhet që lexuam, por ata përkthejnë perifrazojnë, dhe ata kanë perifrazuar në këtë formë. Është vërtet thotë Pali që disa këtu e predikojnë Krishtin sepse duke më hequr qafe mua thotë, ata mendojnë që do t'jene qëndër të vëmëndës. Por të tjerët e bëjnë këtë me zemër të mirë në botë. Një grup është i motivuar nga dashuria e pastër, duke ditur që unë jam këtu duke mbrojtur mesazhin dhe ata duan të ndihmojnë. Të tjerët, tani që unë jam jashtë pikturës, janë thjesht lakmitar dhe shpresojnë që të marrin diçka nga kjo gjë për veten e tyre. Motivet e tyre janë të këqija. Ata më shikojnë si konkurent dhe sa më keq që të bëhet për mua, aq më mirë ata mendojnë për veten e tyre. Pra si duhet përgjigjem unë? Unë kam vendosur që me të vërtetë nuk do të dua t'ja di rreth motiveve të tyre. Nëse janë të përzira, të këqija ose indiferente. Çdo rast që njëri prej tyre hap gojën e tij, Krishti po shpallet. Kështu unë thjesht gëzohem me ata. Ky ishte pothuajse një përkthim i perifrazuar kësaj i këtij vargu. Pra le ta duam lavdinë e Krishtit më shumë se sa lavdia jonë. Edhe këtu, këtë pikë do ta ndajmë në dy në pikë, është një pasazh i madh, ka shumë mësime, shumë të mira për gjithë ne, prandaj për ta kuptuar më mirë, bëjmë të ndarjen. E para, në pika e parë, kontrolloni motivet tuaja, vargjet 15 dhe 17. Dhe të lexojmë një herë për ta parë në perspektivë se çfarë thuhet në këto vargje. Disa me të vërtetë e predikojnë Krishtin edhe për smirë dhe për grindje, por disa të tjerë me vullnet të mirë.
këta e bëjnë nga dashuria, duke ditur se unë jam vënë për mbrojtjen e Ungjillit. Kurse ata e predikojnë Krishtin për ambicie egoiste me qëllime jo të pastra, duke menduar që t'u shtojnë pikëllimin vargojve të mirë. Thjesht për të tërheqë vëmendjen në këtë pasazh, vargjet 16 dhe 17 në Biblën që kemi ne botuar, është ndryshuar vendi. Në Biblën e printuar, kurse unë kam vendosur ashtu siç janë. Kjo për arsye sepse disa manuskripte përdorin përkthimi i Biblës në shqip është bërë nga Textus Receptus dhe ai manuskript ka vargun 17 që ashtu në vargun 16. Thjesht për ta ditur, por kuptimi nuk ndryshon pak, po është janë të njëjtat fjalë, vetëm ndryrimi i vargjeve. Por vetë do ta shikojmë kështu siç është, pa hyrë në shumë thellësi sepse është kjo gjë. Në vargun 15, disa thotari me të vërtetë predikojnë Krishtin edhe për smirje dhe për grindje, por disa me vullnet mirë. Pali tregon pra këto dy grupet, prezanton këto dy grupet që përshpallin Krishtin. Ungjillorët që kanë smirë janë mbushur me xhelozi dhe grindje, thotë. Kurse të tjerët me vullnet mirë. Të parët predikojnë Krishtin për rivalitet, ndërsa të dytët predikojnë nga dashuria. Ungjillorët xheloz shikojnë tek burgosja e palit, shikojnë si një rast për ta ulur palin, për ta ulur poshtë, për të nxirrur trazira, për të ngritur shërbesat e tyre mbi shërbesën e palit. Kurse ungjillorët me vullnet të mirë kujdesen për palin. Ata e kuptojnë që pali është në burg nga vullneti sovran i Perëndisë. Dhe jo si një si ndonjë rezultat i mosbindjes palit apo ndonjë mëkati të veçantë nga ana e palit. Ata shërbejnë, pra predikojnë një gjithë me vullnet mirë dhe i shërbejnë palit madje. Ata kërkojnë që të vazhdojnë misionin e palit. Pra kemi dy grupe që shërbejnë me motive të ndryshme. Këta shërbyes me motive të këqija duket se janë besimtarë, siç e thamë. Ashtu pra që nuk duhet mendojmë se edhe ndonjëri prej nesh nuk mund të bjerë në këtë grup. Ndoshta edhe ne vetë mund bijem në këtë grup, dhe të bëjmë të njëjtat mëkatet si ata. Prandaj duhet të kontrollojmë, duhet të shqyrtojmë mirë motivet tona, të kontrollojmë motivet tona. Dhe për ta bërë këtë, do të konsiderojmë katër zbatime në ky pasazh. Pra të kontrollojmë motivet tona. E para, ruhuni nga xhelozia dhe smira në shërbesë. Çdo i krishter është i sulmuar nga këto dy mëkate, e kemi parë tashmë tek Romakët 1:29 dhe tek Galatasit 5:20-21, ku përmendet këto mëkate. Çdo besimtar pra, ne duhet të ruhemi si nga xhelozia dhe nga smira. Çdo njeri prej nesh nuk ka imunitet ndaj këtyre, duhet të ruajmë veten, por këto dy mëkate dalin bën më shumë aktive veçanërisht në pasionet e atyre që janë në shërbesë. Ne duhet të alarmohemi nga prezenca e këtyre tundimeve. Ne gjithmonë duhet të shqyrtojmë veten dhe të bëjmë pyetjen vetes. Apo e krahasojmë vazhdimisht veten time me të tjerët në shërbesë? A gëzohem unë kur miqtë e mi kanë sukses në shërbesë apo bëhem xhelos për tjetrin? A bëhem hatër mbetës kur të tjerët marrin lavdërime dhe unë jo? Gjithmonë duhet të shqyrtojmë veten me pyetje të tilla. Por të ruajtur nga xhelozia dhe smira në shërbesë. Këto besimtar, pra, që po e shpallin Ungjillin për këto qëllime, në vend që të gëzoheshin për palin, ato u bën ziliqar. Nuk mund të gëzoheshin pra për atë gjë që Zoti po bënte përmes situatës palin. Nëse Satani, armiku pra, nuk do të mund të korruptoj zemrën tonë me dashurinë për paran, apo ai do të përpiqet me çfarë do të mënyrë, apo me mëkatet seksuale, apo me mëkate të tjera. Ai përdor edhe këtë taktikë. Ai mund të përdor edhe smirë dhe rivalitetin për të na ulur poshtë në shërbesë. Tregohet kjo histori nga shekulli 4, është shkruar diku kjo histori në shekullin 4 dhe tregohet pra në lidhje me mëkatin e xhelozisë dhe smirës. Disa demon të ri pa përvojë, thuat aty në këtë histori, e kishin vështirë të hidhëronin një eremit të perëndishëm, një person i perëndishëm që përpiqej të largohej nga mëkati. Ata e joshën atë me tundime të ndryshme, por ky eremit i smbrapsi të gjitha joshët e tyre. Demonët vajtën tek djalli, tek Satani dhe raportuan problemin. Nuk po i bëjmë dot asgjë.
I ligu u tha atyre, ju keni qenë shumë të ashpër me të njëri. Keni treguar shumë të ashpër. Përdorni këtë lloj strategjie. Dërgojeni atij një mesazh ku thuhet se vllai i tij sapo u bë peshkopi i Antiokis. Dërgojeni një lajm të mirë, lajm të mirë në forca. Çojeni një lajm të mirë. Demonët përdorën skemën e djallit, i raportuan lajmin e mrekullueshëm që vllai pra hyri në një pozitë shumë të lartë vllai i tij. Dhe mbasi dëgjoj të lajt, po në përhistori, kjo eremiti për endishëm, ra në një gjelozi të madhe dhe të keqe. Armiku përdor çdo gjë në jetën tonë për të nashë përqëndruar. Pra ndaj ne duhet të ruhemi nga gjelozia dhe smira në shëbes. A ka sukses një vla në shëbes? Letë gëzomi dhe neme të. Krishti po shpalët, duhet gëzomi. Doshta kërë histori me këta eremitin dhe demonë nuk është vërtet, është shkruar nga dikush. Por, pyetja qëndron, a shqetësomin me faktin kur të tjerët lavdron, kur të tjerët promovon, kur të tjerët njihen para nesh. Dhe mënyra e vetme se si ne do ta mposhim xhelozinë, xhelozinë tonë të keqe është duke kujdesur më shumë për lavdinë e Krishtit. Le ta duam për lavdinë e Krishtit më shumë se sa lavdia jonë. Le të jetë për lavdia e Krishtit shqetësimi ynë kryesor. Zbatimi i dytë që gjejmë pra duke kontrolluar motivet tona. Ruhuni nga tundimi për të promovuar veten tuaj në shërbes. Pra pari thot për këta vëllezërit e tjerë pra që ishin fajtorë për rivalitet ose për ambicie egoiste. Ata donin që të njiheshin dhe të lavdroheshin nga të tjerët. Të shërbesh Jezusit për rivalitet është motivim i shtrembruar. Motivimi tyre ishte i shtrembruar. Ata donin të promovonin veten e tyre, të nxjerrnin veten e tyre në dukje, në pa. Duke i shkaktuar probleme palit. Me keqardhje, kjo gjë vazhdon edhe sot në ditët tona. Xhelozia dhe rivaliteti shpesh janë karakteristika edhe të drejtuesve në kishat tona. Duket sikur kishat konkurrojnë me një tjetrin, sa keq është kur konkurrojnë me një tjetrin kur në fakt ne jemi në një skuadër. Sa keq është shërbejmë me ambicie egoiste. Ndërsa mesazhi jonë duhet jetë rreth një shpëtimtari që e zbrazi veten e tij për ne mëkatarët. Në vend që fokusohemi tek shembulli i Krishtit, se si ai shërbeu në mënyrë të tillë, ne shqetësohemi më shumë për lavdin tonë. Ndodh kjo me të gjithë ne. Është natyra jonë njerëzore, është natyra jonë rënë mishi mëkatar që kërkon që ne gjithmonë të ngrejmë veten tonë. Por i vetmi mënyrë se si ne mund ta luftojmë të gjë është të shqyrtojmë veten dhe të shikojmë tek Krishti, tek shembulli i tij. Tek e dyta e Korintasve 4:5. E dyta e Korintasve 4:5 thotë sepse nuk shpallim veten tonë, por Krishtin Jezu Zotin, ndërsa veten tonë shoqtorët tuaj për hir të Jezu Krisht. Ky do të jetë motivi. Ne shpallim Krishtin, nuk shpallim veten tonë tek të tjerë. Dhe zbatimi i tretë është mos u surprizoni nëse të tjerët ju kanë zili. Megjithëse të gjithë ne këtu nuk i kur ndoshta nuk do të jemi si apostulli i famshëm Paul, Zoti mund t'i jap gjithë secilit për nesh një ndikim të madh, një ndikim që ne nuk e presim tek të tjerët. Një influencë tek të tjerët. Ky ndikim tek të tjerët me siguri do të ngrejë ato ndjenjë ziliqare tek të tjerët rrugëmesh. Mos u surprizoni për të gjë. Mund të ndodhë për gjithë se cilin për neshë. Kur të vijë kjo situatë, pyetja është kur të vijë kjo situatë, çfarë do të bëjmë ne atëherë? Si do të përgjigjemi nëse të tjerët na kanë zili? Ne do të ndjekim shembullin e apostullit Paulit. Pauli nuk u përpoq të mbronte veten e tij ndaj kësaj situate. Ai madje as nuk u përfshi në debat, nuk hyri në debat me këta njerëz që po përdorni situatën e palit për ta ulur palin edhe më shumë. Ai e dinte që Zoti në fund do të gjykojë gjithçka, zemrat e njerëzve. Ai qëndroi i fokusuar në shpallën e Krishtit. Ai vendosi ungjillin të parë. Ai gjë që ne do të bëjmë është që ne nuk duhet të surprizohemi nga kjo gjë dhe nuk duhet lejojmë që kjo gjë të na shpërqendrojë, na tërheq fokusin ton, por të qëndrojmë të fokusuar tek ungjilli tek Zoti. Dhe në zbatimi i katërt, duke kontrolluar motivet tona, pra është që t'i lutemi Zotit që na jap hirin
për të shërbyer i motivuar nga dashuria për Zotin dhe për të tjerët. Palja dinte që mesazhi është më i rëndësishëm se sa motivet. Ai do të dëshironte që edhe motivet e këtyre njerëzve të ishin të njëjtë të përputhshëm me mesazhin. Ata ta shpallin në ngjitjen për motivet e duhura. Por ne vëmëroj që palja ishte më shumë i jepte më shumë rëndësi mesazhit se sa motivet në këtë rast. Krishti po shpallet. Dhe kjo do të jetë ajo që do të na tërheqë dhe ne vëmendjen. Ne do të kujdesim më shumë rreth lavdisë së Krishtit, rreth mesazhit se sa lavdisë sonë. Pante në pikën e parë, të kontrollojmë motivet tona, tani në pikën e dytë, gëzohu kur Krishti shpallet. Thot pali. Çfarë rëndësi ka thot? Sido që të jetë, me shtirje ose sinqerisht, Krishti shpallet dhe për këtë unë gëzohem dhe do të gëzohem. Fokus i shembullori i parit, Krishti në qendër, vazhdon, ndërsa i bën një përmbledhje raportimit të tij. Ajo çfarë ka më shumë rëndësi për parin është ungjilli, Krishti që shpallet. Është vërtetë edhe që disa prapë predikojnë ungjillin për motive mëkatare, por përsëri ata po shpallin Krishtin. Pali mund gëzohej për këtë. Vëmë re se sa ndryshe është qëndrimi i palit këtu ndaj këtyre të krishterëve. Me të krishterët te kisha e Galatisë. Nëse dikush për jush ka lexuar letrën e Galatasve, pali aty është shumë i ashpër me disa mësues të rremë, sepse ata po shpallin një ungjill të rremë. Te Galatasit, kapitulli i parë vargjet 6-9, pali thot kështu, u thret kështu Galatasve, dhe i të iqë vëmendjen në këtë mënyrë. Çuditem, thotë, që kaluat kaq shpejt nga ai që ju thirrë ju nëpërmjet hirit të Krishtit në një ungjill tjetër, që nuk është tjetër, por ka disa njerëz që ju turbullojnë dhe që duan ta shtrembrojnë ungjillin e Krishtit. Por edhe në qoftë se ne ose një angjël i qellit t'ju predikonte një ungjill tjetër nga ai që ju kemi predikuar, qoftë i mallkuar, thotë pali. Ashtu siç e tha më parë, po e them përsëri, nëse dikush ju predikon një ungjill tjetër nga i që keni marë, qoft i malkuar. Shikoni pra qëndrimin e ndryshum të palit në këta, me këta mësuas të rem, në krasim me këta vëlezën në Romë që përshpallin Krishtin. Dhe kuptohet me një herë sepse kjo ndryshim në qëndrimin e palit. Është sepse këta vëlezën në Romë po shpallin ungjillin e vërtet me motivet gabura. Dërsa këta në Galati, ta mësuas të rremë në Galati, po shpallin një ungjill të rremë, një ungjill të shtrembruar, dhe pali nuk duronte një ungjill të shtrembruar. Pra e tha më njerë, mesazhi kishte më shumë rëndësi për palin, se sa motivet. A i do të preferonte që të dyja të përputheshin, edhe mesazhi i duhur, mesazhi i drejt, ungjilli i duhur, por edhe motivet ishte të pastra. Por a i dha më shumë rëndësi mesazhi, se sa motivet atyre njerëzve. Kjo është shumë rëndësishme edhe për ne të krishterët sot. Do të ketë predikues dhe mësues të cilët do të bëjnë gjëra për të na ulur ne. Apo gjëra që duan të shtojnë shqetësimet dhe problemet. Apo ndoshta i dëshirojnë gjëra të tilla. Si kundër edhe ne vetë mund të kemi kundrejt atyre. Edhe ne nuk kemi më të mirë, do të kontrollojmë dhe vetën tonë. Duhet bëjmë pra kujdes të kontrollojmë motivet tona. Dhe pastaj duhet të lutemi rreth motiveve të tyre, të lutemi për ta vëllezër. Zemrat tona gënjehen dhe mashtrohen. Edhe predikuesi më i mirë mund të bëjë gjëra të marra apo të gabuara. Kjo gjë nuk e justifikon të mëkat, nëse ne bëjmë gjë të tillë ndaj të vëllezërve të tjerë apo ato ndaj nesh. Por ne duhet të marrim parasysh një diçka, duhet të marrim parasysh fokusin ton, të jetë ungjillin në qendër, dhe të kuptojmë edhe dobësinë e instrumenteve njerëzore që përdor Perëndia në këtë rast për shpallur lajmin e mirë. Ne nuk mund të kontrollojmë çfarë të tjerët mund të thonë për ne. Ajo që mund bëjmë ne është të shqyrtojmë veten tonë, të shqyrtojmë motivet tonë, dhe mos të lejojmë rrethanat të ndikojnë, na shpërqendrojnë nga ndarja e ungjillit. Pra, le të jemi të fokusuar në ndarjen e ungjillit, të shpallim lajmin e mirë me besnikëri përpara gjithë njerëzve. Le të lutemi për ata që shpallin ungjillin. Le të gëzohemi kur njerëzit dëgjojnë ungjillin. Le të gëzohemi kur Krishti shpallet.
ku lavdia e Krishtit ngrihet. Le të shikojmë pra të Krishti që derdhi gjakun e tij, që zbrazi veten e tij në kryq. Dhe në këtë mënyrë, ne do të gjejmë gëzim në shpallin e Krishtit edhe kur situatat do të jenë të vështira në jetën tonë. Edhe kur situatat nga ana njerëzore mund të duken të pakapërcyeshme, por Perëndia është sovran dhe mund t'i përdorë këtë situatë për lavdinë e tij. Nëse ne qëndrojmë të fokusuar në shpallin e Krishtit, qëndrojmë të fokusuar tek lavdia e Krishtit. Ta vendosim ungjill, pra të qëndrojmë të fokusuar, ta vendosim ungjillin të parë dhe ta duam lavdinë e Krishtit më shumë se sa lavdia jonë. Le të lutem. Ati dashur Perëndi, bekojmë emrin tonë të madh, Zot, dhe të falenderojmë për hirin tonë të mrekullueshëm. Të falenderojmë Perëndi për të pasazh të mrekullueshëm kur ne mësojmë Perëndi se si të qëndrojmë të fokusuar. Kur ne mësojmë Perëndi se si të jemi të gëzuar edhe në mes të situatave të vështira. Na ndihmo Perëndi që gjithë secili për nesh, kur të ndodhemi në një situatë vështirë Perëndi, të gjejmë gëzim Perëndi duke qëndruar të fokusuar tek ty Zot. Duke shpallur ungjillin e vërtet Perëndi, lajmin e gëzuar për gjithë njerëzit Perëndi, dhe duke kërkuar më shumë lavdin tënde Perëndi sesa lavdin tonë. Na ndihmo Perëndi, na ndihmo në dobësitë tona, sepse edhe ne mund të bëhemi si këta vëllezër Perëndi, të shpallim ungjillin me motive të gabuara, për ambicie egoiste. Na ndihmo në dobësitë tona Perëndi dhe bëj Zot që emri i Krishtit vazhdoj të shpallet në këtë vend Perëndi. Dhe të falenderoj Perëndi i dashur për gjithçka që ti ke bërë dhe bën Perëndi i dashur, dhe vazhdojmë të lutemi që Zot vazhdojmë të kemi në mendjen tonë, në zemrën tonë Perëndi, ato porosinë e madhe që të shkojmë kudo dhe të bëjmë dishepër për lavdinë tënde Zot. Në emrin e Krishtit lutemi. Amen.